fundit e Lorencit të kam dasht. Të kam. Dasht, pasaj është rrugës. Të kam. Me apostrof, të kam. Të kam. Të kam. Do na thuash diçka për këtë këngë i nderuar? Një nga këngët e mia më të dashura për mu, edhe absolutisht do mbetet dhurata më e bukur që më ka dhënë Ken Syka. Që ta ka dhënë Ken Syka. Më pëlqen shumë që i ke muzikantë të kthyer me kuriz me maskën mbrapa. Çfarë mesazhi ke dashur të japësh me këtë? Secili e ka marrë si do vet, po ti çka ke dashur të japësh? Ai është pjesë e produksionit të regjist Aldon Lipës, që falenderoj shumë. Un kam dhënë vetëm idenë e qenurit në piano. Se thash, i kam rakë ai çik veglave të paktën dalin herë si muzikantë. Nëse se shtu ajo. Pastaj problemi tjetër ishte se thash të paktën 3 ul. Gjizma të kegjës. Fabula e kësa gjos, është. Ha, je. Ftyra para. Shakespeare i shitit. Ha, jepi. Edhe ajo mrapa do të thotë që ti djali i shef në